Kemi ato pamjet na ndihmon pak regjia ku flasim me këto me ilustrime. Po kjo nuk më rëndsi. Ka ndërrej. Jo, po me gjithato probleme, ja. Po çe ky është ai. Ky zotria. Dhe kjo po kishte thënë që i kishte ndodhur këtu rastisht, ja kishte nxjerrë këtu. Po rastisht këtu e kshyr. Prandaj të kenë kujdes edhe këta deputet ton, që mos t'i nxon me ndonjëfarë kështu të shiqur diçka pa lidhje. Sot ka ndodhur takimin me Zvuçiçit dhe Daçiçit. Ka zgjat një takim 1 orë gjysmë. Në atë takim është Vučić ka shkuar me një çështje që ka të bëjë edhe me plan për planin franko-gjerman. Edhe i ka thonë që ne dëshirojmë që kjo çështje e ka hidhi unë këto informacione ju tregoj. Ka dy ditë. Pa bregoshi ti mos më të fol gojat flasin vesh ta, po mos më hon për maran. Prandaj Vučić është ka ndryshon kurs dhe ka shkuar për Amerikë. Vučić po bëhet pro amerikan. Un këtë e lexoj duke pa deklaratat e zotit Hill. Po. Ne do ta kem. Mfal zotri Sheholli kur e ka ndru kursin? U deklaratat e zotit Hill kur thotë se sjell 4 miliardë gjys nuk kurti e zotrit Vučićit prej 2012 është njëjt. Mfal me kënë çfarë dëgjoj. Për këtë të parë janë të drejtë dikon. Jo, dëgjoj. Kto deklaratë shumë mirë të hapim debatin, jam shumë interesuar. Zoti Kërsniç, kështu t'juvet edhe tati tjetrit. Na kanë sjell këtë situatë që na skem kryeministër të Republikës së Kosovës, i cili shkon në Beograd me vizitue Beogradin. Do më ne nuk kemi kryeministrin e guximshëm që mundet me bëhet këtë çështje. Ne nuk kemi kryeministrin e cili e ka kalu murën me vizitue veriun në shtetit. Jo, prit, po, as veriun shkon atje në stokë do një dy fshatra. Dëgjoj. As nuk i kena shfrytzu këta njerëz, këta shqiptar të Luginës së Preshevës, që ti jenë urë e çështjeve që të na ndihmojnë në realizimin e çështjeve që kryeministri i Republikës tonë, presidenti i Republikës tonë, shkon Beograd, vizitohet dhe tullet në tavolin bashkë me Vučićin, bashkë me Ana Brnabićin, bashkë me ata me të cilët duhet kryet kjo punë. Derisa na nuk e kryjmë këtë çështje, na kena me pas qështu, debate qështu, a është Vučić apo do mu bu perëndimor, ajo s'po do mu bu. Ai po kjo është në kurs perëndimor. Okej, këtu vetëm pak shollet, tani ta dëgjojmë se kërkoj të replikoj, unë jam shumë interesuar ta di Kërstiçi, se e di që edhe Blerimi ka çfarë të flet, po natyrisht më pastaj mozaikun e plotësojmë me zotin Mustafi. Kur jam tu prezentu faktet, do me thonë, jam tu mbrojt faktet. Kur jam tu prezentu mendimin tem, nuk jam tu mbrojt mendimin tem, sepse zotri Mustafi e ka drejt me pa me pas mendimin ndryshe. Pa. Faktet këtu janë që edhe njëherë falsifikimi dhe aktrimi. Po e kuptoj këtë, po a është Vučići ka perëndimin? Edhe Vučići, edhe Daçiçi të dyët janë në kursin perëndimore. Dytë, diferenca midis partisë e zotri Vučićit e zotri Daçiçit është veç e njona që në parti e zotri Vučićit është diktatura, që thuhet aj, ajo është, brenda e SPS-it do antartë shumë e largë, janë për sendat e dryshme, janë për një politike tjetër, nuk janë për planin franko-gjermane, nuk janë për planin. Janë të insistu jo pranimi, nuk jam për atë projektin zyrtare i Beogradit, e kemi një shmim asociacioni për Serb, pavarësia për Kosovart, edhe në brenda SPS-it janë ata, ajde, ashtu quajtur liderat, si kur ky që e ka dalë zotri Stevic në televizion. Ky që ishte duke pa filma vizatimorat. Ky është i Kosovës, është Kosovart, që do me thonë, edhe ajo është një mesaj nga ana e Vučićit, nga ana e BIA-s, inteligenca serbe, që veç, jo veç për Stevićin, edhe për zotri Mustafi e kemi diçka, edhe për zotri hipotetike Branislavi, edhe për zotri Gashi mbrenda e SPS-it, që do me thonë ajo aktrimi edhe falsifikimi është veç një folklor për qytetarët e shtetit e Serbisë, edhe më doket që
ajo është arsye që desha me ndërpru, më falë edhe i herë zotëri Shehol. Jo, po, jemi në debat se s'ka problem. Mustafi, kush është, a duket gatshëm?